Ju përshëndes shikues të nderuar, sonte kemi një TV log të veçantë për arsye se kemi edhe musafir të veçantë. Prandaj ju ftoj që të na ndiqni me musafirin tan François Genot, kryetari i Këshillit Administrativ dhe një herët ekspert për energjetik dhe për ndërtimtari në qeverinë zvicrane. Pastaj zotin Besim Beqiraj, gjithashtu antar i kompanisë Swiss Wall, si edhe drejtorin për zhvillim dhe turizm, zotin Enver Halitin, me cilë do të bisedojmë për një ide interesante, cila mbase qytetin tonë mund të bëj edhe me një burim të energjisë ripërtrirë, duke trajtuar pikërisht mbi turinat, një formë alternative e prodhimit të energjisë elektrike, sot në botë mjaft të dëshirueshme dhe mbase shpeshherë edhe domosdoshme. Zoti François, ne ju përshëndesim, ju falenderojmë që jeni sot me ne dhe në qytetin tonë. Le plaisir pour moi. Është kënaqësia ime. Po, më vjen mirë që jeni sot këtu, po t'ju them një herë se ideja juaj që dje keni prezantuar në kuvendin komunal, ça do shpërfol shumë për qytet. L'idée qu'on a discuté à la ville de Ferizaj hier, aujourd'hui, ça a été parlé un petit peu partout. Për arsye se ne kemi nevojë për ide të reja, posaçërisht kur është fjala për zhvillim ekonomik. Parce que nous avons besoin pour les nouvelles idées et surtout pour le développement économique. Atëherë, ju lutem na thuani cila është ideja juaj në mënyrë pak më të drejtë për drejtë. Et là, on vous demande quelle est votre idée en direct par rapport à tout ça. J'ai appris à connaître la ville de Ferizaj par une visite du maire de Ferizaj à Lausanne. Dhe unë kam marrë informata për qytetin e Ferizajt, do më thonë gjatë takimit që kemi pasur me kryetarin e Ferizajt që pat në Zvicër, gjithsesi në Lausanne. Le Kosovo n'est pas un pays inconnu pour la Suisse. Shteti i Kosovës nuk është një vend shumë i njohur për shtetin zvicran. La collaboration existe déjà avec plusieurs organismes suisses et kosovars. Do më thonë kooperimi, bashkëpunimi ekziston nga shumë asociacione që janë prezent këtu në Kosovë, do të thotë asociacione zvicrane. Je travaille pour la Suisse et pour plusieurs pays au niveau du bâtiment et de l'énergie. Unë punoj për Zvicrën dhe një numër shtetesh tjetra sa i përket ndërtimit dhe energjetikës. J'ai étudié la gouvernance d'État. Kam studiuar, do më thonë, qeverisjen shtetërore, si quhet këto. J'ai un master dans ce domaine. Kam një master, do më thonë, këtë lëmi. Et ce master explique comment développer les infrastructures d'un pays pour amener à la croissance. Dhe ky master që ka punu, do më thonë, i mundson që për me zhvillu një shtet sa i përket infrastrukturës. J'ai réalisé que les besoins du Kosovo pouvaient être remplis avec notre technologie. Dhe kam pa që Kosova ka nevojë për implementimin e kësaj teknologjie të re. Avec une bonne intelligence, avec la gouvernance d'État du Kosovo. Dhe me një inteligjencë dhe një mbështetje nga qeveria e Kosovës. Pour cela, il fallait développer des projets pilotes. Për këtë arsye, ne do të zhvillojmë një pilot projekt au Kosovo pour prouver la në possibilité Kosovë për të provuar mundësinë, do të thotë se sa është e realizueshme, de réaliser des infrastructures për realizimin e infrastrukturës au niveau de l'énergie në nivel të energjisë et du bâtiment. Dhe të ndërtimit. De toutes les infrastructures Gjithë infrastruktura qui existent që dans un ekziston pays, në shtet, les seules qui soient chères pour un pays à faible revenu, ajo që është më shtrejtë, do të thotë që i kushton shtetit, c'est l'énergie. është energjia. L'énergie coûte le même prix pour tous les pays. Energjia ka të njëjtin çmim në të gjitha shtetet e botës. Si le revenu national est bas, Si të ardhurat e atij shteti ose niveli i zhvillimit ekonomik standardi është i ulët, c'est un obstacle au développement. Ose që ka një mungesë të zhvillimit ekonomik. Mirë, zoti François, ju keni sjell një ide për një energji kushtimisht ta quaj alternative. Vous avez ramené une idée, c'est une alternative. Një energji të ripërtrirë prej sa kom mësuar unë prej shfrytëzimit apo trajtimit të mbeturinave. D'une énergie
qui va se faire à la base de déchets. Momentalisht ne kemi problem me menaxhimin fizik të motorinave, lere më prodhimin e energjisë për tyre. Nous avons un grand problème déjà avec les déchets. Et en plus, disons... Prandaj kjo tingëllon pak pa besueshme. Et disons, en plus, ces déchets, on peut mettre en valeur. En valeur. Cilat janë parametrat teknik që ju na ofroni Quels sont vos paramètres techniques qu'on puisse les connaître aussi? La technique permet de valoriser les déchets. Teknologjia do të thotë ka për qëllim valorizimin e mbeturinave. Pour prendre un exemple pratique et concret, Për me marrë një shembull praktik dhe konkret, j'ai reçu de Ferizaj les chiffres de production des déchets annuels. Ka marrë nga Ferizaj statistikat për prodhimin e mbeturinave gjatë një viti. Avec cette production de déchets, Me këtë prodhim të mbeturinave, on est capable de fournir ne jemi të gatshëm, kompetent të furnizojmë la moitié des besoins en chaleur gjysmën e energjisë për ngroje pour la ville de për Ferizaj qytetin e Ferizajt. et un quart des besoins en électricité. Dhe 1/4 e nevojave për energjinë elektrike që i duhet qytetit Ferizajt. Seulement sur la base de l'énergie contenue dans les déchets, Vetëm nga prodhimi i energjisë prej mbeturinave, avec le support de l'énergie solaire. me mbështetjen e energjisë solare, diellore. Totalement durable, Është totalisht e qëndrueshme, afatgjatë, écologique, ekologjike, financièrement intéressant, financiarisht e përballueshme për shtetin e Kosovës, për qytetin e Ferizajt, avec la possibilité de disposer du savoir-faire suisse me gjithashtu duke ofruar përvojën zvicrane, ekspertizën zvicrane, proposé par l'École Polytechnique Fédérale de Lausanne, që është propozuar nga Shkolla Politeknike e Lozanës, që është njëra ndër shkollat ndër 10 më të njohura më të suksesshme në botë. et la participation de la coopération technique suisse au développement. Dhe gjithashtu ofrimin e mbështetjes teknike nga SDC-a zvicrane, organizata që funksionon në Kosovë. Nous avons informé l'ambassade hier Ne dje ce kemi projet. pas një takim me ambasadën e Zvicrës në Prishtinë dhe kemi informuar për projektin që dëshirojmë ta implementojmë. Nous avons rencontré aujourd'hui les futurs pilotes, ou Ne, industriels pilotes, ne sot gjithashtu kemi pasur disa vizita në për disa fabrika këtu në Ferizaj dhe ju kemi propozuar këtë projekt pilot. Nous allons donner dans 2 semaines les détails techniques Ne do t'i japim brenda 2 jave detaje teknike të realizimit të projekti et rendre des réponses aux projets pilotes dhe do t'i japim përgjigjet rreth këtyre projekteve pilote à Ferizaj. në Ferizaj. Në fakt zoti Fransoni sa arrita ta përcjellë dje ekspozimin juaj, unë më duk aty se ju synoni një decentralizim të prodhimit të energjisë, jo një centralizim të prodhimit të energjisë. D'après ce qu'il a pu regarder hier, ce qu'on a dit à la presse d'hier, nous, vous voulez faire une Décentralisation de l'énergie. décentralisation de l'énergie. A është e vërtetë kjo? Teknikisht e realizohet kështu? Est-il vrai? Oui, c'est vrai. Ça veut dire qu'on a la possibilité soit de centraliser, soit de décentraliser l'énergie. Kjo është e vërtetë se domethënë ne dëshirojmë që ta decentralizojmë energjinë, Soit utiliser le réseau public et les infrastructures publiques, ose duke përdorur domethënë infrastrukturën, rrjetin publik si elles existent, që ekziston, et si elles n'existent pas, ose që nuk ekziston, de prévoir des îlots ou des îles ou des lieux séparés, décentralisés. ose me bënë një lidhje të veçantë, po thotë decentralizuar. On a le choix. Kemi zgjidhje, domethënë, ne zgjidhja është e jonja. Mirë, unë do t'i kthejmë sërish disa pyetje, por të ndalim pak te drejtori komunal, të shohim këta çka po premtojnë për realizimin e këtij projekti. Ok, disons, il va revenir, il va juste poser quelques questions au directeur de développement économique. Zoti Aliti, qeveria e Zvicrës ka mbështetur shumë herë zhvillimin ekonomik në qytetin tonë. Mbase investimet e Zvicrës janë më të mëdha në komunën tonë, duke llogaritur në ujësjellës. Tash e kemi një projekt krejtësisht të ri, të një natyre krejt tjetër, po gjithashtu shumë vitale për ekonominë tonë.
A keni analizuar gjitha parametrat sa është komuna jonë e gatshme për një projekt të tillë, duke parë edhe disa aspekte tjera për arsye se prek disa elemente të qeverisë qendrore, posaçërisht kur shfrytëzohet kur hyn si konkurrues, për arsye se ne kemi bënë privatizim të rrjetit elektrik, sipas zotit François ka se do të shfrytëzohet edhe një pjesë e rrjetit apo diçka tjetër. A mendoni se komuna me kohë do të hiq gjitha dilemat që kompania Zvicruall të mund të fillon me këtë pilot projekt dhe komuna Ferizaj mbase të jetë e para në Kosovë që të realizon një projekt tillë të një energjie alternative? Po, faleminderit Afrim. Po, pra është e vërtet që ne me kryetarin Sfarqa kemi realizuar një takim me zotriun Lozan gjatë një vizite zyrtare që ishim në Zvicër dhe si ide na ka pëlqyer dhe kështu kjo është një vizitë kthyese e delegacionit zvicran në Ferizaj dhe dje kemi pasur një prezantim para qeverisë lokale dhe kryetarit komunës të këtij projekti. Dhe do të thotë prioriteti ose avantazhi i kësaj energjie fjala vjen ose këtij projekti për të realizuar është se mund të funksionojë edhe në për objekte individuale. Fjala vjen nuk është e nevojshme që të kemi një si centralizim, domethënë absolutisht investive të veçanta. Ne jemi dakorduar që të shkojmë me 2 pilot projekte ku përzgjedhja do të jetë nga komuna Ferizaj dhe dje në takimin ton është diskutuar që do të jetë ndoshta qendra kryesore mjekësisë familjare dhe spitali i qytetit ose objekti i komunës së Ferizajt, për arsye se ky sistem nuk ka nevojë për ndryshime të mëdha sa i përket infrastrukturës së brendshme, sa i përket ngrohjes qendrore. Fjala vjen gjithë instalimet e brendshme nëpër objekte nuk ka nevojë absolutisht të ndrohen ose të ndrohen të përpunohen. Fjala vjen i vetëm sistemi i ngrohjes që shfrytëzojnë spitali i qytetit ose QKMF dhe komuna Ferizajt që momentalisht janë me thëngjell, me dru ose me naftë, do të ndrohet, do të përdoret ky sistem i ri, kjo teknologji e re që do të shfrytëzon si burim energjie, do të thotë mbeturinat që do të mblidhen nga ndërmarrja publike pastërtia në Ferizaj. Kjo është, do të thotë, dallimi dhe kjo është ndoshta përparësia e këtij projekti që do të jetë i realizueshëm edhe në për objekte individuale siç e përmenda spitalin, QKMF-n, komunën, objektin e zjarrfeksëve, blloqet e banesave kolektive, 2-3 blloqet banesa mund të lidhen me një sistem dhe nuk ka nevojë që të ketë një rrjet publik i gjithë qytetit në mënyrë që ta shfrytëzojnë këtë energji. Domthonë në këtë aspekt nuk pritet ramë ndesh me interesat e operatorëve tjerë. Jo, absolutisht jo, se qëllimi kryesor është që të bëhen nëpër objekte individuale, që thash, që të ofrohet edhe ngrohja qendrore, edhe shfrytëzimi i ujit të ngrohtë nëpër ato objekte kur kemi parasysh që spitali dhe QKMF-ja janë përdorues shumë të mëdha të ujit të ngrohtë dhe ai uji ngrohet momentalisht me energji elektrike dhe kosta është shumë e lartë dhe ky sistem do t'ja mundsoj që të kenë ujë të ngrohtë dhe ngrohje me zero kosto. Fjala vjen vetëm mbeturina që i prodhon spitali dhe QKMF-ja, vetëm ato mbeturina i mjaftojnë që të furnizohet qendra kryesore e mjekësisë familjare ose spitali me ujë të ngrohtë dhe ngrohje qendrore. Ndalëm, më intereson, nuk e di zoti François sigurisht është informuar se të ne nuk bën ndarje selektive ende mbeturinave, domethënë të ne gjitha mbeturinat hudhen në një vend. A është një problem teknik apo do të fillojmë të mendojmë çu tash të ndajmë mbeturinat? Chez nous, on met, disons, on sélectionne pas du tout les poubelles. Est-ce que c'est un problème pour nous? Alors ce n'est pas un problème du tout, au contraire. Përkundrazi nuk paraqet asnjë problem. Le tri des déchets est un coût important. Do të thotë trajtimi i mbeturinave është i rëndësishëm. Il est rarement respecté par la population. Edhe rrallë është respektuar nga qytetarët. Et notre technologie ne demande pas ça. Teknologjia jonë nuk e kërkon seleksionimin e mbeturinave. Voilà. On retire simplement le verre. Ne heqëm vetëm xhamin, qelçin et le métal. Dhe metalin. Le reste peut être mélangé. Të tjerat duhet të jenë të përzierë dhe nuk paraqet asnjë problem. Me zoti François, ju ka se shumë faktorë ndërlidhen
këtë proces të prodhimit të energjisë, ndërto ka të faktori ekologjik. Vous avez dit qu'il y a beaucoup de facteurs qui sont attachés avec... et sur ces facteurs-là, il y a encore le facteur écologique. Oui. E po, a keni menduar që gjatë djegjes mund të lirohen edhe elemente të rrezikshme? Vous avez pensé que Për arsye se mbetërinë janë edhe kimike, janë me përbërje kimike. Po. pendant comment Les produits chimiques, ouais, intégrés dans disons une fois que c'est brûlé, on pourrait avoir des produits chimiques. Alors, ce n'est pas brûlé, Do të thotë nuk është një djegje e rëndomt, c'est porté à haute température à l'abri de l'oxygène, është domethënë një djegje në temperaturë të lartë me oksigjen, ce qu'on appelle thermolyse. që e quajmë termolizë. C'est ce qui se passe au sein de la Terre pour la matière organique. Kjo ndodh do të thotë në brendësinë e tokës, natyra që ka domethënë këtë djegjen organike. La matière organique est transformée soit en pétrole, Dhe materia organike është transformuar në naftë, en gaz, në gaz en charbon. ose në thëngjell. C'est le même principe pour nous. Dhe i njëjti princip vlen edhe për sistemin tonë. Et ça, c'est sans CO2. Dhe kjo është pa CO2, pa ndotje. Et pour nous non plus, il n'y a pas de CO2. Edhe për gjitha këto garantoj që nuk ka CO2. Mirë, këto të quaj kushtimisht kalldaja në fillim, pastaj generatorët. Janë në çmime të larta? Les Surtout, éléments, est-ce qu'ils sont dans des prix... Këtë sistemi domethënë. le système, est-ce qu'il coûte cher? Alors, l'énergie pour le système est fournie par le solaire. Energjia për sistemin përdoret që i duhet për funksionimin e këtij sistemi përdoret nga energjia solare diellore. Tout ce qui est produit Krejt gjithçka që prodhohet et génère du bénéfice. dhe është gjeneruar domethënë nga benefice që është nuk Des gains financiers. Po, Des gains financiers. është fitim plus. është fitim prurse. On peut dire que le prix de revient de l'énergie Ne mund të themi se të ardhurat nga energjia e prodhuar est dépendant du produit intérieur brut du pays. Pardon. Est dépendant de la capacité financière du pays. Dhe është e mvarur domethënë nga kapaciteti financiar I shtetit. Si les gens qui exploitent l'installation ont des hauts revenus, un pays à hauts revenus, Nëse instalimet I përdoren domethënë nga një shtet që ka të ardhurat të ulta ose një shtet që ka të ardhurat të larta, le prix de l'énergie sera divisé par 2. Domethënë çmimi I energjisë pjesëtohet me 2. Si ce pays a des bas revenus Si një shtet po thotë ka të ardhurat të ulta, ka standard të ult, au niveau des salaires pour les gens, duke llogaritur nivelin e pagave të ardhurave për person, le prix de l'énergie peut être divisé par 4 par rapport à aujourd'hui. Mund të përpjestohet me 4 në raport me energjinë, domethënë duke llogarit pagat aktuale. L'énergie est dépendante de la richesse du pays. Dhe energjia po thotë mvaret nga një shtet se sa është I pasur, sa është I zhvilluar. C'est l'originalité de notre système. Dhe kjo është originaliteti I sistemit tonë. Mirë, zoti François, unë kam pas rast të marr pjesë në ligjërata për energjinë sollare, që mbajt edhe në qytetin tonë, nga një firmë gjermane. Il a participé à plusieurs Projets d'énergie solaire. Exactement. Kosova bën pjesë në vendet me shumë ditë me diell. Le Kosovo fait partie des pays où il y a beaucoup de soleil, Me një përqindje bukur më të lartë se vetë Gjermania dhe Zvicra. avec un pourcentage plus haut que la Suisse et l'Allemagne. Mirë po energjia solare ende ka çmimin e lartë. Et l'énergie solaire se trouve encore très chère. Çush mendoni ju me harmonizu këtë në Kosovë? Comment vous pensez d'arriver à... Oui. Voilà, L'énergie solaire coûte cher parce qu'on doit stocker cette énergie. Energjia solare kushton shtrejt për arsye se duhet ta stokojmë, duhet ta ruajmë Dans le système traditionnel, në sistemin tradicional, dans des piles ou des accumulateurs, në akumulator ose në bateri, ou injectés dans le réseau public. ose për të injektuar në rrjetin publik. Dans les deux cas de figure, c'est très cher. Në të dyja këto raste është shumë shtrejt.
La production d'énergie solaire ne correspond pas avec le besoin en énergie des utilisateurs. Prodhimi i energjisë nga sistemi solar Ça ne correspond pas aux nuk besoins. korrespondon me nevojat. La journée, il y a de l'énergie solaire Gjatë ditës ka energji solare diellore. et la nuit, on a besoin d'éclairage. Në mbrëmje kemi nevojë për ndriçim publik. Donc on ne peut pas utiliser directement l'énergie solaire sans la stocker. Dhe nuk mund të përdorim energjinë drejt për drejt që e kemi stoku. Voilà. On perd 2/3 de l'énergie solaire avec ce phénomène. Ne humbim Du traite. 2/3 e energjisë, domethënë që e stokojmë në këto metoda tradicionale. Avec notre système, Me sistemin ton, on utilise directement l'énergie solaire ne përdorim në mënyrë të drejt për drejt energjinë diellore, qu'on transforme directement që e transformojmë drejt për drejt en carburant. në karburant, në naftë. Et on utilise ce carburant quand les usagers ont besoin. Dhe përdorim këtë karburant atëherë kur kemi nevojë. Donc on n'utilise pas d'énergie pour transformer cette matière. Dhe ne nuk përdorim energji për të transformuar këtë materje. On prend l'énergie qui est présente dans la matière, Ne marrim energjinë që është prezente në materje, qui vient s'ajouter à l'énergie solaire. që vjen do të thot nga energjia diellore solare. Et on n'a pas de perte de transformation. Dhe nuk kemi humbje gjatë transformimit. Mirë, zoti François, keni menduar çush do të financon kompania juaj dhe qeveria zvitrare në raport me qeverinë e Kosovës? Si do të ndahen aspektet e financimit? Vous avez pensé comment ça va être financé par rapport, ça va être financé par votre société ou dans quel sens va aller Voilà. L'avantage des projets pilotes, Përparësia është që do të shkojmë me pilot projekte, c'est qu'ils sont rapidement amortis au niveau financier. që do të shkojnë shumë shpejt, do të thotë të jenë funksionale. Après 2 ans, une installation Pas 2 viteve një instalim rapporte autant d'argent ë qu'elle a coûté. Elle rapporte autant d'argent qu'elle a coûté. sjell të ardhurat domethënë për so ka kushtu sistemi. Brenda 2 vite fjala vjen është gjendje sistemi që me mbulu kostën e Mbulon vet. kosto e Po. shpenzimit. Et après 2 ans, on peut en construire deux nouvelles avec les gains. Dhe atëherë pas 2 viteve mund të shkojmë me 2 projekte tjera, për arsye se këto 2 projektet e para do t'i paguajnë ato projektet e ardhshme. Sans financement supplémentaire. Pa financa suplementare, domethënë të tjera, Avec un investissement minimal me një investim minimal issu de la collaboration technique Suisse-Kosovo, dhe duke shfrytzuar edhe bashkëpunimin mes Zvicrës dhe Kosovës, on peut autofinancer mundemi do të thotë me vetë financu les infrastructures pour toute la ville de Ferisaj. gjithë infrastrukturën për qytetin e Ferizajt. Et en 16 ans, Në brenda 16 viteve pour tout le Kosovo, për gjithë Kosovën, sans financement. pa financim. Mirë, zoti François, aktualisht në Zvicër, sa është kjo energji popularizuar dhe sa përqend bën pjesë energjinë e përgjithshme të Zvicrës? actuellement cette énergie, combien de pourcents est actualisée et disons ça prend sur niveau national en Suisse, ça se situe où exactement? La Suisse, et c'est différent, on utilise l'énergie hydraulique. Zvicra është pak më ndryshe për arsye se këto përdorin hidroenergjinë. Po kanë shumë liçene. Pour 60% des besoins du pays. 60% nga nevojat e shtetit zvicran. Et le reste, c'est les centrales nucléaires. Dhe pjesa tjetër, 40% është centrale nukleare. Le solaire se développe très lentement. Dhe energjia solare po shkon shumë ngadalë duke u zhvilluar. Pour cette raison. Për këtë arsye. Aujourd'hui, la Suisse a décidé de sortir du nucléaire. Dhe sot Zvicra ka vendosur që të dalin nga prodhimi i energjisë me centrale atomike. Et jusqu'en 2030, Deri në vitin 2030,
Elle doit remplacer l'énergie des centrales nucléaires par le solaire ou les autres énergies renouvelables. Duhet të transformoj fjalë të zëvendësoj këtë energji që prodhohet tani për tani nga centralet atomike me energji solare ose nga uji. Avec cette technologie, on peut relever le défi. Me këtë teknologji të re ne mund të bëjmë këto zëvendësime. Kjo është kërkesa e BE-s që deri në 20% vendet të BE-s duhet të prodhojnë energji alternative. Ça, c'est la demande de L'Union l'Union européenne. européenne que Deri në 20% vendet e BE-s duhet të prodhojnë energji alternative. jusqu'à 20% les pays de l'Union européenne doivent fournir Kështu që Kosovës për vjen një l'énergie rast, një alternative. shans e mirë, pikërisht në kohën kur hap proceset integruese. Et le Kosovo, elle a quelque part une chance, surtout en ce moment-là qu'on pourrait envisager peut-être les intégrations par la suite. Oui. Le Kosovo va arriver plus vite que les autres pays à l'objectif européen. Kosova do të arrijë shumë më shpejt objektiva me krahasim me shtetet tjera objektivat Parce evropiane. qu'il n'a pas d'installation nucléaire à arrêter et à financer l'arrêt des installations. Për arsye se nuk ka centrale atomike që është një kosto shumë e madhe për shkatërimin e tyre ose për eliminimin e tyre. Oui. Mjafton mi mbyll. On a un même projet en France qu'au Kosovo Ne kemi të njëjtin projekt edhe në Francë, sikur në Kosovë, pour une ville aussi importante que Ferizaj. Për një qytet që është gjithashtu i rëndësishëm sa Ferizaj, me masinë e Ferizajt. Et EDF, Électricité de France, Do të thotë Organizata Energjetike e Francës, nous a demandé de transformer 1500 villes na ka kërkuar nga ne që të transformojmë 1500 qytete en 10 ans brenda 10 viteve. pour améliorer la partie énergie renouvelable. Për të përmirësuar furnizimin me energji të ripërtërishme. Ça fait partie d'un programme français, une stratégie 2050. Kjo bën pjesë në strategjinë e Francës deri në vitin 2050. Nous avons décidé de répondre à cette demande. Dhe ne kemi vendosur që të përgjigjemi kësaj kërkese. La technologie que l'on met au Kosovo Teknologjinë të cilën do ta vendosim në Kosovë est la technologie la plus moderne qui existe actuellement. është teknologjia më moderne që ekziston deri në ditët e sotme. Le savoir-faire Dhe mënyra e ekspertiza, know-how që nuk mund të gjejmë për këtë ndoshta shqip eksakt. notre société qui a les droits Kompania jonë, ndërmarrja jonë ka të drejtë s'engage à donner ses droits dhe të angazhojë ose të jep këtë të drejtë sans frais au Kosovo. pa pagesë në Kosovë. Mirë zotë François, po flasim vetëm për të mira. Deri tash. Jusqu'à présent, on parle que de bonnes choses. Cilat janë elementet e rrezikut eventual? Quels sont les éléments du risque éventuel? A mundo për shembull të mos kemi mbeturina arsenal në vitin për énergie? Peut-il arriver qu'on n'aurait plus de déchets assez pour l'énergie? Alors, dans la vie, on connaît les besoins journaliers des gens. Ne me një qytet I dim nevojat se sa kanë ai qytet, njerëzit. Et aujourd'hui, les gens, lorsqu'ils ont goûté à un certain confort, Tani për tani qytetarët kanë arritur një standard, një komfort të jetesës, avec l'augmentation du niveau de vie, duke llogaritur edhe zhvillimin e një qyteti. ont tendance à augmenter la quantité de déchets. Dhe kjo t'jep me kuptu se do të rritet edhe prodhimi mbeturinave që bën ai qytet. Aujourd'hui, on va donner la bonne conscience à ces gens Dhe ne sot dëshirojmë të japim një mundësi të mirë këtyre njerëzve, que leurs déchets ne sont pas nuisibles à l'environnement, dhe për arsye se mbeturinat nuk do të shihen në hapësirë në ambient, mais qu'ils sont profitables à l'énergie për arsye se do të përfitojmë energji nga këto mbeturina. et qu'ils participent à l'écologie. Dhe do të participojnë, do të
Do të participojnë, do të thotë në mbrojtjen e ambientit dhe hapësirave ku jetojmë. Pour les points négatifs du système, Pika negative e sistemit, on cherche encore. ne kërkojmë ende. On n'a pas encore trouvé. Ende nuk e kemi gjetur. Mais on ne perd pas espoir. Po nuk e humbemi shpresën. Mirë, zotëri Aliti, ne dëgjuam shumë parametra teknik, pastaj edhe shumë format që imponojnë, pastaj të ndryshimit, të shumë gjëra të pse jo të infrastrukturës apo të menaxhimit të mbeturinave, për arsye se ne kemi një rregullator të Energjisë. të energjisë në rënd parë, pastaj kemi një rregullator të menaxhimit të mbeturinave. A është lëshuar komuna jonë drejt tash në një shkrim të kontratës zyrtare, apo ende është vetëm në fazat të një bashkëbisedimi për këto projekte, kaq me pesh? Po, faleminderit. Pra, gjatë bisedave që kemi pas në Zvicër dhe dje që kemi pas edhe prezentimi i projektit nga zoti Zheno para bordit komunal, para kryetarit komunës, ne jemi dakorduar për këto dy pilot projekte dhe nesër do të përgatitet një memorandum bashkëpunimi mes komunës Ferizajt dhe kompanisë të përfaqësuar nga zoti Zheno dhe zoti Beqiraj. Dhe qysh e tha, brenda 2 javë do të dërgohen të gjitha parametrat teknik për fillimin e këtyre dy projekteve. Që do të thotë se nesër do të nënshkruhet një memorandum dhe do të fillojmë me këto dy pilot projekte dhe mas ne do të fillojmë edhe fazë pas faze edhe me objekte tjera dhe do të vazhdojmë pastaj me objektet kolektive që thash më herët. Dhe pastaj do të fillojmë edhe me lagjet e qytetit, kështu që nuk do të jetë një ngarkesë, që tha zoti Zheno, se projekti do ta nxjerrë projektin tjetër. Do të thotë vetëm nga eliminimi i kostove që paguan komuna Ferizajt momentalisht për komunali, sa i përket energjisë elektrike, ngrojës dhe përdorjes së ujit të ngrohtë në për këto objekte komunale, fjala vjen vetëm kursimi i të hollave nga këto... A kemi një shifrë mujore? Unë sot një 100.000 euro shpenzimet. Po, ne do të furnizojmë edhe për ndriqimin publik të qytetit, por edhe për shpenzimet, edhe për ngroje, edhe të energjisë elektrike që bëjnë të gjitha objektet veç e veç, në mënyrë që të përgatisin këto pilot projektet për këto objekte që folëm më herët. Deshta ta kyçë zotin Besim në qoftë se mund të na ndihmon. Unë ndëgjova që do të kyçën edhe kuadri që është në qytetin tonë për kryerjen e shumë punimeve gjatë realizimit të projekteve. Është e vërtetë kjo? Mund të kyçën njerëzit tanë apo kuadrat tonë? Kuadrat pa tjetër se do të kyçën, ne kërkojmë domethënë njerëz të ri me një vullnet plot, se do t'i kenë mundësi të kyçën me instalimin e një formacioni që do t'a bëjmë në shkollat profesionale këtu në Ferizaj. Domethënë ideja jonë është që në të ardhmen njerëz e qytetit Ferizajt të domethënë kontribuojnë vetë ato realizimin e projekteve. A do të ketë keni paraparë, do të ketë trajnime për nxënësit të trajnime, nesër do të vizitojmë edhe shkollat profesionale, edhe domethënë ideja është që patjetër të ketë trajnime, se vetëm ashtu mund të jetë domethënë një projekt afatgjatë. Nëse më lejohet, zotë Afrim, po pra, ne jemi dakorduar që edhe më herët e ceku dhe zoti Zheno, që do të ofrohet trajnim, formacion për stafin lokal qytetit Ferizajt pa pagesë, për arsye se qeveria zvicrane ka vënë në dispozicion një shumë të hollave, një buxhet që në shtetet të cilat instalohet kjo teknologji e re, është obligim i qeverisë zvicrane që ekspertë ati shteti të përgatisin stafin lokal, pastaj kapacitetet vendore për përdorimin aty në sisteme dhe mirëmbajtjen afatgjatit atij sistemi. Kështu që nesër ne në agjendën tonë kemi planifikuar të bëjmë një vizitë edhe shkollës kompetencës në Ferizaj dhe qendrës për aftësim profesional dhe shkollës teknike të Ferizajt, në mënyrë që në bashkëpunim me ta të hapën drejtime të reja ndoshta sa i përket energjisë së ripërtërishme dhe në këtë mënyrë Ferizajin do ta bëjnë qendër në Kosovë për projektet e energjisë së ripërtërishme. Gjithashtu komuna Ferizajt ka ofruar në dispozicion që t'i ofroj
ndërmarrjes në fjalë edhe mundësinë e marrjes së terrenit në mënyrë që të ndërtojnë fabrikën për prodhimin e 40% të këtyre pajisjeve në qytetin e Ferizajt. Ideja ka qenë e pranueshme për këta dhe po presim që të vinë me ide konkrete nëse janë të interesuar që të vazhdojmë edhe me këtë hap. Ne si Komuni Ferizajt kemi bërë gjithçka që është e mundër dhe gjitha kapacitetet, gjitha mundësitë që ka Komuna Ferizajt do t'i vëmë në disponim të ndërmarrjes në fjalë në mënyrë që sa më shpejt të filloj edhe prodhimi në Ferizaj, jo vetëm implementimi i këtij sistemi. Këto janë hapa mjaft ambicioz, vetëm sa për korrektin e zotit François, po e përkujtoj se pikërisht sot në një shkrim për energjetikën në Kosovë, lexova se 135 megawatt orë të energjisë elektrike harxhohen vetëm për nxemje termike. Aujourd'hui, il a lu dans la presse que ils utilisent 135 mégawatts par heure pour chaque... Harxhohen vetëm për nxemje termike. Juste pour le chauffage thermique. Oui. Kështu që ky projekti juaj hyn pikërisht në këtë fazë kur Kosova përballet me përdorim anësor të energjisë elektrike, për arsye se energjia elektrike dihet se nuk është drejt për drejt e prodhuar për nxemje. En ce moment-là, nous, on est, disons, complètement dans ce projet parce que on sait que le chauffage avec l'électricité coûte à des prix très chers. Oui. On a la même problématique il y a 20 ans en Suisse. Ne kemi pasur të njëjtën problematikë para 20 viteve në Zvicër. La plupart des cantons en Suisse ont interdit l'utilisation de l'électricité pour le chauffage. Shumica e kantoneve në Zvicër e kanë të ndaluar përdorimin e energjisë elektrike për ngrohje. Parce qu'on a remarqué que le coût de l'énergie électrique directe Për arsye se kemi parë që shfrytëzimi i energjisë elektrike direkt për ngrohje, pour le chauffage et l'eau chaude sanitaire, dhe për ngrohje do të thotë dhe për ujin e ngrohtë, për arsye se në Zvicër uji i ngrohtë është i ndarë nga ujësjellësi. C'était 4 à 5 fois plus cher que le traditionnel. Është 4 ose 5 herë më shtrenjtë se sa forma tradicionale. D'où l'appel à d'autres formes d'énergie comme les énergies renouvelables. Duke krahasuar domethënë me energjinë e renovueshme. Voilà. C'est un choix technique. Kjo domethënë është një lëshim teknik. Qui est connu, le problème est connu. Që problemi është i ditur, është i njohur. Oui. Et c'est notre travail depuis plus de 30 ans. Do thotë puna jonë që 30 vite. Pour trouver d'autres alternatives à l'électricité en direct. Për të gjetur alternativa tjera dhe jo për të përdorur energjinë elektrike direkte për ngrohje. Le développement du solaire zhvillimi do të thotë i teknologjisë solare diellore nous a permis de relever une partie de ce défi. Na ka dhënë mundësinë që të përdorim një pjesë të madhe të kësaj energjie. Le stockage de l'énergie électrique reste encore à résoudre. Do të thotë stokimi ose mbajtja e energjisë elektrike. Et c'est la solution qu'apporte notre technique. Është zgjidhja domethënë që e ka teknologjia jonë. Mirë, zoti François, unë kam dëshirë t'jeni mustafir sërish emisionit tonë atëherë kur ne do të lëshojmë një ndërpres të fuqishëm në energjinë e ripërtrirë. Il souhaiterait qu'une fois qu'on a commencé avec les projets, qu'on soit de nouveau leurs invités ici. Nuk di pas sa koha mund gjanë kjo. Je ne sais pas dans combien de temps ce sera. On espère le plus tôt possible. Ne shpresojmë sa më shpejt që është e mundur. Nous allons tenir au courant la presse et les autorités. Ne do të informojmë edhe mediat edhe autoritetet lokale des progrès réalisés. Për progresin e realizuar. Et nous avons prévu de revenir le plus vite possible. Dhe kemi paraparë që të jemi këtu në Ferizaj sa më shpejt që është e mundur. Je pense dans quelques semaines déjà avec une feuille de route. Do të thotë brenda disa jave me një letër të kuqe. Une feuille de route. Feuille de roadmap. OK. La feuille de route. Mini programme. Ainsi. Après la signature des mémorandums demain. Do të thotë memorandumi do të nënshkruhet nesër.
Et on va définir avec les projets pilotes Dhe do të definojmë për projektet pilote qu'est-ce qu'on peut faire pour le Kosovo en combien d'années. çka mund të bëjmë ne për Kosovën dhe për sa vite, për vitet e Et ardhshme. combien de gens vont être employés dans ces technologies. Dhe sa persona do të jetë të punësuar drejt për drejt në këtë teknologji që do të Comment sillim. on va organiser la formation. Dhe si do të organizojmë formacione, trajnimet për stafin lokal. Mirë, zotër Fransaj, ju falenderoj shumë, ju premtoj se media do të jetë afër jush, edhe media jonë. Il vous remercie et il vous promet que leur télévision, il sera aussi près de nous. On a besoin de l'information et des nouvelles technologies de l'information pour réussir. Ne kemi nevojë edhe për formacionin edhe për këtë teknologji të re. Les technologies de l'information apportent la transparence dans les actions du gouvernement. Dhe kjo teknologji e re dhe formacioni përmban në vete një transparencë qeveritare et permet de contrôler la responsabilité du gouvernement. dhe pretendon që të ketë një përgjegjësi qeveritare rreth këtij projekti. Et il s'agit de bonne gouvernance selon l'ONU, les Nations Unies. Dhe që do të thotë që do të jetë një qeverisje e mirë që këtë kërkon edhe Unioni Evropian. D'où l'importance de votre action. Edhe është e rëndësishme gjithashtu për shtetin e ju, për aksionet e juaja. Të shpresojmë se kjo do të bëhet realitet, për arsye se komunën tonë ka pasur disa iniciativa tjera të cilat fatkeqësisht kanë dështu. En espérant que ce projet va se réaliser parce qu'il y a eu d'autres essais et ça n'a pas abouti. Voilà, il y a un temps pour tout. Ka kohë për të gjithë, në fakt. Po, ju falenderoj gjithëve që kontribuat në këtë emision debatues. Shikues të nderuar, këtu është fundi i emisionit tonë, ku folëm për energjinë e ripërtrirë si një shpresë e re për një formë të re të energjisë në qytetin tonë, fal qeverisë zvicrane dhe investimeve të tyre. Ju falenderoj që ishit me ne dhe mirupafshim në emisionet e radhës. Ju falenderoj gjithëve. Faleminderit.